Ka qenë ndoshta koincidenc, por dy ekipet e Akademisë Vllaznia, ai 17 dhe 19 vjeçarve, e kanë barazuar me njëti rezultat, ato 3-3, ndeshje e tyre të rradhës për kampionat. Para trin shkotranë ndeshën e fushën sportive e Shitrusi me Internacional Levendit parë, dhe ndeshje ka luar shumë emocione. Pjesa parë mbyll 1-1 dhe golin për Vllaznin u 17 e shënoi Zakanjori. Ndërkohë në startin e së dytës do ishin mis nga Tirana, ata që do të shënojnë golin e dytë për shkuadrana e kërkuam me ngul portën mike dhe kanë arritur të barazojnë rezultatin në 2-2 me golin e shënuar nga Dodaj me pas dërshënon të një gol tjetër me antë kubazit, në koqim minutët e fundë të ndeshjes, skuada internacionalit të mirë, duke përrazuar shifrat, ata kanë fituar një një mëtë me që është këthyre në gol, dhe këtu është në bjullë gjithë shkanë në 3 3, kështu vlasnje u 17, nuk arrin të fitoj dhe të shkurtoj diferencen me kreu në rendidjes, duke mos shkuar më shumë se si një barazim 3 3. Gjithës si pas ti barazimi, vlasnje u 17 dhe drejtuar nga Edmond Doqi, mbetet vendin e 3 me Shumë emocione ka luar dhe sfidet të rinjve, në mes tiranës vlasnis, e lutën në fushën sportive Skander Halijet kërë qytetit. Bardhe Blutin njësën një takimin, duke përfituar nga 7 mëngesat që kishte ekipi shkodran, dhe shënuan 3 gole një i pas tjetit, duke mbyllu e mbyllu pjesën e parë një shifa 3 bezër në favorin e tyre. Një rezultat e tjilë kryoj të këtë gjithë për shtypjën se ndeshja kishtë e përfunduar. Ma të rezultat duhet i shtë me i thellë, por nuk do të nëllë të kështu në skendol ditë të sunmu si vlasnis Antonio Delaj, që ka shënuar tre gola në këtë pjesë loje, duke parazuar shifrat 3 me tre në fund takimit. Si redloj, gara për vendën e partë të rëndites, vazhdo në tjetë e forë në mes tyre dy ekipeve, por dhe partizanit dhe javet e mbetar dhe në fund kaminatit për të të dhërojnë surprizat e tjera.